si rezultati kontrolleve të kryera në të gjithë qarkun dhe i hetimeve me metoda proaktive në vijim të mega operacionin ndërkombëtar të koduar territori pastër. Strukturat e drejtorisë vendore të policisë Lezhë kanë goditur dy raste të tjera të kultivimit bimve narkotike. Konkretisht, shërbimet e komisariatit të policisë Mirëditë kanë zbuluar në pyllin e fshatit Gësiq një hapësirë që kishte përshtatur për kultivimin e bimve narkotike. Në këtë ambient u gjetën 500 fitan kanabis në kubik, gati për të kultivuar në tokë, të cilët u asgjësuan nga policia. Në vijim të veprimeve hetimore për këtë rast, u identifikuan dy autorët e dyshuar, shtetasit MG 35 vjeç dhe PG 32 vjeç vëllezër, të dy banues në fshatin Gësiq. Shtetasi MG u vu në pranga, ndërsa shtetasi PG u shpall në kërkim. Gjithashtu për këtë rast u referuan materialet në prokurori, ku nisi procedimi në gjendje të lirë për veprën penale shpërdorimi detyrës, për shtetasin GB 63 vjeç, kryetari i fshatit Gësiq, dhe shtetasin PC 65 vjeç, specialist pyesh për zonën e Gësiqit, ndërsa shërbimet e komisariatit të policisë Kurbin kanë gjetur në territorin e fshatit Vinjoll Kurbin 288 bim narkotike kanabis sativa, të cilat u asgjësuan me anë të djegjes. Për këtë rast u referuan materialet në prokurori, ku nisi procedimi në gjendje të lirë për veprën penale shpërdorimi detyrës për kryetarin e fshatit Vinjoll, shtetasin IB 52 vjeç dhe shtetasin MG 36 vjeç, inspektor pyesh në fshatin Vinjoll, ndërsa mega operacioni kombëtar territori pastër vijon. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdikcionit përgjithshëm Lezhë për veprime të mëtejshme.